Të ndëruar zonja dhe zotrin, ju përshëndesim dhe ju urojmë mirëseardhje në edicionin informativ në Radio Televizionin Adrianet. Pranë shërbimit të urgjencës në Spitalin e Durrësit, 12.871 persona kanë kërkuar ndihmën e bluzave të bardha gjatë muajve korrik dhe gusht, ndërkohë që numri i pacientëve gjatë ditës ka shkuar deri në 250 vet. Kanë qenë të shumta rastet e personave të paraqitur me trauma nga aksidentet rrugore, por edhe të prekur nga virusat dhe nga mbytjet në plazh. Gjatë muajve të verës, urgjenca e Spitalit Rajonal të qytetit të Durrësit ka pritur dhe kuruar një numër të madh pacientësh. Duke ju referuar statistikave të mbajtura gjatë muajve korrik dhe gusht, ka pasur rreth 12.871 persona që janë adresuar në urgjencë dhe që janë kuruar në pavionet e këtij reparti. Shefi urgjencës doktor Ashim Zogu thotë se në fundjavë, në kohën e pikut të pushuesve në plazh, numri të sëmurëve që kanë pritur ka shkuar deri në 270 vet. Ndërsa në ditët e tjera të javës, kjo shifër lëviz nga 250 deri në 260. Si zakonisht, tashmë është krijuar një eksperiencë dhe traditë, si thua, që gjatë korrik gushtit ne kemi dy fishin e vizitave që kemi muajt e tjerë. Mesatari është 150 në ditë, muajt tjerë, kurse në korrik gushtit, sidomos gushtit, dy fishohet. Këtë vit ka rrit 270 maksimumi, i rasteve të paraqitur në urgjencë për një ditë. Por mesatari është ke 250-260 në ditë vinë edhe sot. Sipas doktor Ashim Sokut, numri më të madh të të sëmurëve e zënë të aksidentuarit nga aksidentet rrugore, të cilat në këtë periudhë shtohen ndjeshëm. Më pas janë sëmundjet e tjera kardiake dhe ato nervore që rrjedhin nga dielli i fortë i verës, si dhe mbytjet që këtë vit kanë qenë më të shumta se një vit më parë. Për të përballuar numrin e lartë të rasteve urgjente, spitali ka pasur një përmirësim më të madh me ilaçe krahasuar me një vit më parë, si dhe për herë të parë ka mobilizuar mjek nga pavionet e tjera për të shërbyer në urgjencë. Për sa i përket bazës materiale, furnizimit me medikamente, këtë vit kemi qenë më mirë se sa në njëta periudhë e vitit kaluar apo vitet e tjera. Kemi pas furnizim më të mirë medikamente dhe serum. Po ashtu kemi pas, si thosh edhe me autotransportet, kemi pas lehtësi shumë të madhe. Na kanë ndihmuar qendra e vullnetarëve të emergjencave civile, ka pas gjithmonë një ekip të pranishëm. Edhe punojësit tanë kanë punuar me orë të zgjatur, po ashtu janë përfshirë këtë vit edhe mjekët e pavioneve tjera për shkak të patologjisë, janë përfshirë çdo ditë, është një mjek në dispozicion edhe nga shërbimi patologjisë për urgjencat jashtë spitalit. Do që është risi krahasuar me vitet tjera. Si pas doktor Ashimit, përvoja e fituar nga vitin në vit do të shërbej që edhe në të ardhmen ky shërbim t'i përgjigjet sa më mirë kërkesave gjithë një në rritje të turizmit në qytetin bregdetar. Muajt e verës kanë sjellë rritjen e fluksit të qytetarëve dhe pranë hipotekës në Durrës, vetëm gjatë dy muajve të fundit, numri i aplikimeve të depozituara ka shkuar në mbi 4.000. Këtu ka ndikuar procesi i legalizimeve i cili ka shtuar numrin e dosjeve për të përpunuar, ashtu edhe emigrantët që kthehen për pushime dhe duan të plotësojnë dokumentacionin e pronave të tyre të paluajtshme. Zyra vendore e regjistrimit të pasurive të paluajtshme në Durrës, e njohur ndryshe edhe si hipoteka, është përballur këtë vit me një numër të madh aplikimesh. Këto aplikime kanë qenë të shumëfishta gjatë muajve të verës, pasi këtu ka ndikuar edhe kthimi i refugjatëve për pushime dhe dëshira e tyre për të sistemuar dokumentacionin lidhur me pasuritë e paluajtshme që disponojnë. Në një intervistë me drejtorin e këtij institucioni, Jurgis Qyrbja, mësojmë se numri i aplikimeve të drejtanishme ka shkuar në rreth 20.000. Ndërkohë, vetëm gjatë muajve korrik dhe gusht, aplikimet e kryera kanë qenë mbi 4.000. Deri në fund të vitit parashikohet që numri i aplikimeve të shkojë në 30.000. Për këtë, sipas Qyrbes, janë marrë masa organizative duke shtuar oraret e pritjes së popullit deri në përfundim të plotë të kërkesave ditore. Kjo ka dhënë efektin e vet, pasi është përballuar dyfishimi i aplikimeve të momentit, si për certifikata pasurie, për kontrata shitje banesash e të tjerë. Kjo ka sjellë edhe respektimin e afateve për dorëzimin e dokumentave të kërkuara nga klientët. Në periudhën e verës që vinë që kthehen dhe emigrantët në Shqipëri për pushime, vinë edhe në zyrën e regjistrimit për të pajisur me dokument pronësie dhe ky numër është dyfishuar.
Vetëm në periudhën korrik gusht, numri I aplikimeve, numri I kërkesave për aplikime është rreth 4000 aplikues që janë paraqitur në zyrën e regjistrimit të Durrës. Po ta marrim nga janari deri në periudhën e gushtit, janë rreth 20000 aplikime që janë zhvilluar në zyrën e regjistrimit. Çfarë masë teknike organizative keni marrë për ta përballuar këtë fluks tashmë? Sa keni marrë personel që keni pasur, kufizuar? Personeli është I njëjtë që kemi pasur, por po punojmë me orë të vona, deri në me orare të zgjatura që të mbarojmë aplikimet me qytetarët. Sa ishte fati I përpunimit të një dosje tek ju, për dosje që nuk kanë probleme gjyqësore të mbarë mbi vendosjes si tash? Afati I përpunimit të dosjes është rreth 10 ditë. Sa dosje mendoni që mund të përpunohet deri në fund të vitit në këtë institucion? Deri në fund vitit mund të shkojmë rreth 30000 dosje të aplikuara të përpunuar në zyrën e regjistrimit të Durrës. Në shtimin e volumit të punës pranë zyrës vendore të regjistrimit të pasurive të paluajtshme në Durrës, ka ndikuar edhe procesi I legalizimit, I cili ka sjell shtimin e numrit të aplikimeve. Gjatë 3 ditëve të fundit, më shumë se 27000 udhëtar janë drejtuar tragjedive për të mbritur në Itali në vendet e tyre të punës. Fundi I muajit gusht shënon edhe fundin e pushimeve dhe emigrantët tani nisin kthimin në vendet ku jetojnë e punojnë. Fluksi në hyrje në javën e parë të gushtit tani ka ndryshuar drejtim, ku nga porti I Durrësit në drejtim të Barit apo Anconës nisen nga 6 deri në 8 tragjede në ditë. Gjatë muajve korrik dhe gusht, 10 mijë shqiptar me banim dhe punë në vendet e Evropës Perëndimore kaluan pushimet pranë familjeve të tyre në vendin tonë, Kosovë dhe Maqedoni. Prej disa ditësh ka nisur rikthimi masiv I tyre me tragjede drejt Barit dhe Anconës. Gjatë 3 ditëve të fundit, nga Durrësi drejt portit të Barit dhe Anconës janë nisur me tragjede 27400 udhëtar me afro 6030 autovetura. Sipas burimeve të autoritetit portual, në 3 ditë janë përpunuar në kthim 17 tragjede me 27399 udhëtar dhe 6027 autovetura drejt porteve italiane të Adriatikut. Kjo është edhe java e parë me një numër shumë të madh udhëtarësh dhe automjetësh që preferojnë lundrimin me tragjede nga Durrësi drejt Barit dhe Anconës. Me të njëjta tragjede janë transportuar edhe 175 kamion dhe trail me mallra made in Albania drejt porteve të Italisë. Koha e përpunimit të udhëtarëve dhe automjeteve në Durrës ka qenë mjaft e shkurtër fal bashkëpunimit të institucioneve në hapësirën portuale. Nga të dhënat mësohet se në 3 ditët e fundit në Durrës kanë rritur një numër shumë I kufizuar udhëtarësh, vetëm 3256 me 687 autovetura. Drejt Durrësit në 72 orë kanë lundruar 15 tragjede, të cilat më pas janë shfrytzuar për udhëtimin e kthimit nga mijëra udhëtarë të tjerë. Policia e shtetit në bashkëpunim me homologot italian ka përmbyllur hetimet e nisura që para një muaji lidhur me një organizatë trafiku ndërkombëtar të lëndëve narkotike. Operacioni policor ka quar në arrestimin e 14 personave si në Shqipëri ashtu edhe në Itali. Ky grup I organizuar kryente trafikun e lëndëve narkotike me anë të avioneve të vegjël që fluturonin nga Vlora në drejtim të Brindizit. Kapja e një avioni të tillë nga autoritetet italiane solli edhe operacionin e përbashkët policor. 14 persona janë arrestuar në vendin tonë dhe në Itali gjatë një operacioni të përbashkët policor ku në trafiku ndërkombëtar të drogës, trafik ky I kryer me avion. Ky grup I organizuar trafiku transportonte lëndë narkotike nga Vlora për në dy qytetet italiane, Brindisi dhe Rimini, duke përdorur avion të vegjël të cilët uleshin në pista të improvizuara në Vlorë. Dy ditë më parë, policia italiane ndaloi një avion të tillë në Brindisi, avioni cili vinte nga Vlora dhe sekuestroi 350 kg lëndë narkotike të llojit cannabis sativa. Pas kësaj nisi edhe operacioni për arrestimin e personave përgjegjës. Zëvendës drejtori I përgjithshëm I policisë së shtetit, Ardian Çipa, ka theksuar se në bashkëpunim me homologët italian, grupi hetimor kishte mbi një muaj që mbante nën vëzhgim këtë rrjet trafiku. Policia e shtetit, në bashkëpunim me policinë italiane dhe prokurorin për krime të rënda, ka finalizuar Në orët e para të mëngjesit sotëm operacioni ndërkombëtar kundër trafikimit të lëndëve narkotike të koduar fluturimi I lirë duke vënë në pranga 14 persona. Procedimi penal nr. 203 është regjistruar në mesin e muajit korrik 2015 duke shkëmbyer vazhdimisht informacion dhe koordinuar veprimet mes policisë shqiptare dhe asaj italiane. Autoritetet u vënë dieni për aktivizimin e një linje që do të trafikonte lëndë narkotike nga vendi ynë drejt Italisë. Gjatë hetimit proaktiv duke aplikuar metoda speciale për më shumë se një muaj.
janë identifikuar dhe mbajtur në kontroll personat e dyshuar si të implikuar në këtë veprimtari kriminale dhe u shkëmbyer informacion me autoritetet italiane. Linja e trafikimit ishte planifikuar të kryej përmes përdorimit të një avioni të vogël. Policia shqiptare identifikoi më njëherë personat e përfshirë në këtë aktivitet kriminal dhe mbajti ata në vëzhgim. Në koordinim me homologët italianë përmjet shërbimit Interforce u godit i gjithë grupi kriminal pas dokumentimit të linjës së trafikimit. Në këtë kuadër në mëngjesin e datës 24 gusht 2015, avion i vogël i drejtuar nga shteta si Wilson Lamaj është nisur nga Italia me destinacion vendit tonë, duke ulur në rreth orës 7:02 minuta në një zonë pa shumë lëvizje në afërsisë fshatit Xhelila i pranë Sevasterit Blor, ku dhe ka ngarkuar një sasi prej rreth 120 kg marijuanë. Në moment në ullje së avionit Brindisi, policia italiane ka arrestuar shtetasin shqiptar Wilson Lamaj dhe ka blokuar lëndën narkotike. Teksojmë se lëvizjet e avionit, përgatitja, itinerari dhe ngarkimi lëndës narkotike në moment në ulljes ishin pjesë e procedimit penal dhe bashkëpunim ndërmjet policisë shqiptare dhe asaj italiane, duke përdorur dhe metoda speciale të hetimit për të kontrolluar të gjitha lëvizjet dhe për të dokumentuar përgjegjësinë penale të gjithë autorëve. Sapërmjet i fluturues ka zbritur në tokën italiane, është kryer bllokimi i tij. Ndërkohë që policia ka ndaluar në orët e natës 6 persona të përfshirë në këtë trafik droge me syret e një punonjës policie. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha në një deklaratë për media reagoi lidhur me operacionin antidrog të zhvilluar nga policia shqiptare dhe ajo italiane, duke e cilësuar atë si shprehjen më të qartë të krimit të veshur me pushtet dhe pushtetit të veshur me krimin, duke e risjell në vëmendje denoncimin e bërë një vit më parë nga Partia Demokratike për trafik droge me avion të vegjël dhe rastin reformato avioni me drog i cili ra në Divjak. Basha tha se avioni radhës me drog u zbulua nga autoritetet italiane pasi qeveritarët sipas tij janë në paqe të plotë me bandat kriminale. Fal autoriteteve italiane u ndërpre një tjetër pistë kriminale e trafikut drogës nga Shqipëria në Itali përmes avionëve të vegjël. Ju kujtohet besoj se këta avion me ardhjën e Edi Ramës dhe Ilir Metës në pushtet pushtuan qiellin shqiptar. Dhe ne, së bashku me qytetarët, dëshmitar, okular të këtyre avionve, denoncuam këtë skemë mafioze që bëhej nga krimi me lejen e qeverisë dhe në bashkëpunim me të. Përgjigja Edi Ramës dhe Ilir Metës ishte sulmi ndaj Partisë Demokratike dhe tallja me shqiptarët, duke i quajtur këta avion mushkonjë. Por, Reformato ra në Divjak. Ra avioni me drogë, por nuk ran lidhjet e krimit me qeverinë Rama Meta. Avioni tjetër u zbulua nga autoritetet italiane që kanë hetuar prej një viti dhe që kanë sjell informacion rrugë zyrtare për mes prokurorisë së krimeve të rënda, duke mos i lënë asnjë shteg tjetër policisë dhe qeverisë shqiptare përveç zbatimit, sepse nuk ishte nga t'ja mbante. Me avionin sot u zbulua edhe një rast tjetër i krimit të veshur me pushtet dhe pushtetit të veshur me krim. Në krye të bandës trafikut qëndronte vetë shefi personelit policisë Vlorës, Vladimir Zanaj, i larguar në vitin 2007 nga policia shtetit pikrisht prej dyshimeve për përfshirje me bandat kriminale, por i punësuar me rilindjen në tetor të vitit 2013. Prapa, Vladimir Zanajt qëndrojnë të tjerë zyrtar të lartë policisë shtetit dhe pushtetar. Ky është një tjetër fakt dhe dëshmi tronditëse e ortakrisë qeverisë Rama Meta me krimin. Çfarë po bën qeveria ndërkohë? Është në luftë me qytetarët, është në luftë me të pamundurit, është në luftë me besimtarët, është në luftë me azilantët e dëshpëruar, është në luftë me biznesin, është në luftë me pjesën më të madhe të shoqërisë, të cilës ja ka bërë jetën të pamundur nga kriza ekonomike, varfëria, taksat dhe çmimet e rritura, papunësia, korrupsioni dhe ortakria me krimin.
Kjo qeveri, Edi Rama dhe Ilirmeta, janë ndërkohë në paqe me bandat. Janë në paqe dhe në bashkëpunim me kontrabandistët. Janë në paqe dhe bashkëpunim me të inkriminuarit që i kanë sjellë në pushtet dhe në poste kyçe. Ndarja e re territoriale administrative dhe zgjedhjet vendore kanë sjellë konstituimin e administrantave të reja lokale, ndërkohë qytetarët presin që pushteti i ri vendor të nisë nga puna dhe të shqyrtojë problemet e tyre të përditshme. Në qytetin e Gjirokastrës banorët bëjnë të ditur shqetësimet që kanë që në të shumtën e rasteve janë të trashëguara dhe të mbetura pas zgjedhje. Pavarësisht pritshmërive të mira që ata kanë, ditët e para të punës së administratës së re nuk kanë sjellë ndonjë ndryshim të ndjeshëm. Të pyetur nga kamera e televizionit ton banorët e qytetit të Gjirokastrës se si po e shohin fillimin e punës së kryetares së re të bashkisë Gjirokastër, zonjës Zamire Rami, ata kanë pohuar se qyteti jon ka shumë nevojë për ndryshje në çdo fushë dhe se është pak herët për të folur për startimin e punimeve, por ata njëkohësisht pohojnë se kanë besim të plotë dhe presin një ndryshim të qytetit. Një ndër problemet që banorët kërkonin ishte dhe zhvendosja e tregtarëve ambulant të cilët tregtojnë produktet e tyre anës rrugës, pasi nuk është higjienike. Këta të fundit nuk kërkojnë largimin e tyre, por t'u krijojnë kushte sa më të përshtatshme për të tregtuar, pasi me këtë punë mbajnë familjet e tyre. Këto vënë regullë që mos të lenë njeri të shesë. Njerit janë halegji, bina, fshatë, ande, për të ndje kothere në bukës. Po duhet një që nje. O po, o jo. Dy lape e ndajnë, qeverin dy lape e mbajnë. O jo, o po. O të gjithë, o pa të gjithë. Ajo duhet këtë kujdes në krijimin e ekipit, ose të aparatit të bashkis që do bëj punën në teren dhe në bashki brenda. Kjo është mendimi im për te, dhe ta këtë të vështirë, duhet njerëzit të jazgjedhin dhe të bëjnë punën, dhe të gjendet punës, të gjendet njeriu. Jo njeriu të gjendet punë, se pas ka kra tyja, se që ngërke në një pozicion të mirë, edhe më fukërke mua atje të bëj punën. Jo kështu. Kështu do tjetë një gabim i pa falshëm, këtës do të alejoj, edhe në qofë së do fusë në një, këta qeveriar do të aketë parasysh. Si qytetarë, këni parë në një punit? Dërin dashi jo. Zona e Pishkashit në Librasht ka disa muaj që vuan mungesën e ujit të pishëm. Si pas banorëve atje, shpërthimet në minjerën e kromit kanë sjellë dëmtimin e rjetit të ujësillësi, duke bërë që si vetë banorët ashtu edhe bagëtit të udhëtojnë disa kilometra larg për të mbushur ujë. Thirrjeve të tyre për të rehabilituar defektin nuk është përgjigjur askush dhe gjendja vazhdon të mbetet e njëjtë. Banorët e fshatit Pishkash në rrethin e Librashtit kanë vite që ndjejnë mungesën e ujit të pishëm. Banorët ankohen se kjo vjen nga firmat privatet që nxjerrin krom dhe që kanë dëmtuar shumë rënd jo vetëm depot e ujit, po edhe tubacionet e nëndhëshme që shtrihen në shtëpitë e fshatit. Më keq situatën e kanë ato familje që merren me blegtori, pasi janë mbi 1000 kokrer të imta dhe kafsh që e vuajnë mungesën e ujit. Për sigurimin e familjeve u duhet të mbushin ujë 5 kilometra larg shtëpive të tyre, madje edhe të çojnë bagtit atje, të cilët e kanë të nevojshme konsumin e lartë të ujit. Fshati Pishkash është pjesë e parkut kombëtar Shebenik Jablanic. Banorët thonë se ai pakuj që mbushin në përburime shpeshherë vjen era barut nga shpërthimi në minjer. Gjithashtu flora dhe fauna e zonës po shkojnë drejt shkatërimit, pasi janë gjetur të ngordhura dhe kafshët e egra, si lepuri i egër e thëllëza. Banorët ngrinë zërin fort për institucionet se nuk kanë ujë në shtëpitë e tyre, as për pirje, as për gatim e larja. As për bagdilos kom për pirje, as për pirje, fare, as për bagjel, as të laj syrit, as pi. Për një, ku zërë kërë, 5 km, atje ku del ujë, atje do të shkore dhe bagdilë. Marat e në qinë kokë lijë me të bajtë për ujë. Unë bide kam 1-4 muaj që mund në prej dhe këtyre të ashtë. Ta që po kërkojmë që të gjendet një mundësi, unë jam po. Pa e dinë ata drejtusë? Jo, nuk kam lidhje me këta, unë jam të poshtë. Jo, ne nuk lami, unë kam 3 muaj që nuk lami, se me ujë ka lirije, nuk lami. Unë kam punuar vetëmi njerë,
dhe di që qarë ujë është milija. Nuk kanë faja dhe punëtorë që punojnë atje, po ujë është i pavërdorshë. Në të rëzmalësh, pas kemi ujë. Pa si e bënë? Mirë qenë, shumë mirë qenë, pas shtehen, e shtehen ujën. Pa pëse e shtehen? Pa se di, atë edhe nërmarja, edhe shtepi. Kjo gjendje njihet nga zyra e bujqësisë së rrethit, e cila nëpërmjet specialistëve të vet ka përgatitur statistikat për dëmtimin dhe numrin e bagtive të ngordura dhe i ka kërkuar Ministrisë së Bujqësisë asaj të mbrojtjes së mjedisit të ndërhyrë urgjentisht për 250 familje të fshatit Pishkash. Pavarësisht se zonat rurale të Elbasanit dallohen për bukuritë e tyre natyrore, shfrytëzimi i potencialit të tyre turistik është thuajse i pamundur për shkak të rrjetit rrugor shumë të amortizuar. Disa nga segmentet rrugore janë plot gropa pasi ka vite që nuk mirëmbahen. Ndërkohë burimet e ujrave termal, një nga resurset më të rëndësishme të Elbasanit, nuk përdoren për të rritur të ardhurat e familjeve të zonës. Infrastruktura rrugore lë mjaft për të dëshiruar në zonat rurale të bashkisë Elbasan, a që dëmtuar është ajo sa qytetarët dhe vizitorët vendas dhe të huaj nuk mund të qarkullojnë dot me automjetet e tyre nga aksidentet potenciale. Rruga kryqëzimi Shirgjanit Lixha, sidomos e në drejtim të Lixhave Hidraj, është tepër e dëmtuar. Kjo gjendje ka vite të jetë rënduar dhe askush nuk po investon. Në stinën e verës, gropa dhe rruga mbulohen nga plurat, ndërsa në dimër nga ujë. Thuhet se janë dhënë disa herë fonde për mirëmbajtjen e kësaj rruge, janë bërë preventive për harxhimin e miliona lekëve, por rruga ka mbetur në vend e pa mirëmbajtur pasi për asfaltim as që bëhet fjalë. Kjo rrugë të dërgon në një vend turistik siç janë lixhet kurative. Tashmë në një pjesë të hoteleve ka edhe pacientë ardhur nga Kosova, të cilët të mërzitur dhe të shqetësuar ankohen për këtë rrugë. Europa vion të përballet me krizën e shkaktuar nga refugjantët të cilët pa u ndalur dynden kryesisht drejt vendeve si Gjermania dhe Franca. Dhjetra mijëra prej tyre, pasi kanë kaluar Maqedoninë dhe Serbinë, kanë mbritur në kufirin hungarez. Pavarësisht se forcat e sigurisë këtij vendi kanë përdorur deri edhe gazin lotësjellës, asgjë nuk ka penguar hyrjen e tyre në Hungari. Ndërkohë në Gjermani, ardhja e grupeve të para të refugjantëve sirian është pritur me akte dhune nga grupet e ndryshme ekstremiste. Gjendje e pak ditëve më parë në kufirin Greko-Maqedonas tani është duke u përsëritur në Hungari. Qindra e qindra refugjat sirian, por jo vetëm pas hyrjes në Serbi, janë drejtuar Hungarisë. Por që disa muaj më parë më tepër me qëllimin për të ndaluar emigrantët ekonomik nga vendet e Ballkanit, Budapesti ka ndërtuar një mur sigurie përgjatë kufirit. Pikërisht këtë gardh me tela me që e mba tani kanë tentuar të kalojnë refugjatës sirian dhe në mjaft raste kanë qarë atë. Autoritetet hungareze kanë dërguar më shumë se 2000 polis të cilët për të paranaluar hyrjen e refugjatëve kanë përdorur deri edhe gazin lotësjellës, por deri tani asgjë nuk ka mundur të ndaloj turmën e njerëzve që kërkon me patjetër të mbri në Gjermani apo në vendet e tjera të bashkimit evropian. Sa i përket Gjermanisë, autoritetet atje kanë parashikuar që deri në fund të vitit, numri i refugjatëve që do të hyjnë në territorin e tyre të shkojnë në mbi 800.000. Në fakt, refugjatët e parë sirian kanë arritur duke sjellë dhe reagime nga organizatat ekstremiste të majta dhe të djathta. Kancelaria gjermane Angela Merkel ka dënuar fuqishëm dhunën ndaj azil kërkuesve, duke e thënë se ekstremistët po përpiqen të prapin mesazhe urrejtjeje mes azil kërkuesve. Edhe zëvendës kancelari Sigmar Gabriel, teksa ka vizituar një prej qyteteve pranë kufirit lindor të Gjermanisë, ka theksuar se ekstremistët janë njerëz që nuk kanë të bëjnë as pak me Gjermaninë. Kjo nuk është Gjermania që duam, ka thënë ai. Ayub El Kazani, marokeni i cili para disa ditësh u arrestua si person i dyshuar për një sulm terrorist në një tren në linjën Amsterdam-Paris, në 4 qershor të vitit të kaluar ka ardhur në Shqipëri. Ky fakt bëhet me dije nga një gazet franceze, e cila shkruan se avokati i tij François Molins në një deklaratë tha se ai fluturoi nga Antalya nga Turqia për në Tiranë në Shqipëri më 4 qershor të vitit 2014. Nga autoritetet shqiptare nuk dihet ende nëse ky person ka ardhur në Shqipëri si antar i grupit terrorist ose jo. François Molins, prokurori francez që po hetu ngjarje në trenin Amsterdam-Paris, deklaroi se personi armatosur kishte qëllime terroriste dhe se kishte qenë edhe në Shqipëri në qershor të vitit 2014. Molins ka hedhur poshtë pretendimet e marokenit Ayub El Kazani, i cili ka deklaruar se kishte për qëllim vetëm të kryente një vjedhje dhe gjithë kjo nuk ka të bëjë as pak me terrorizëm.
Në tren Kazani ka shikuar në YouTube video ku shfaqet një person që u bën thirrje besimtarëve musliman për të marrë armët në dorë dhe për të luftuar në emër të profetit Muhammed, u shpreh Molins në konferencë për shtyp. Sipas prokurorit marokeni kishte blerë një biletë klasit të parë që kushton 150 euro, duke refuzuar të hipte në një tren të mëparshëm, për kundër faktit se ishte edhe më I lirë. Sipas tij kjo tregon se gjithçka ishte planifikuar. Molins deklaroi se 25 vjeçari ka shpenzuar 5 deri në 7 muaj duke e qëndruar në afërsitë të Parisit në fillim të vitit 2014, para se të kalonte një periudhë të shkurtër edhe në Bruksel, Köln dhe Vienë. Prokurori u shpreh gjithashtu se Kazani shkoi në Stamboll nga Berlini më 10 maj, por kishte udhëtuar edhe nga Antalya për në Shqipëri më 4 qershor, pa specifikuar qartë se sa ditë ka qëndruar ai në vendin ton apo për çfarë qëllime ka qenë. Dy persona me uniformën ushtarake afgane kanë hapur zjarr ndaj një automjeti duke vrarë dy ushtarë të NATO-s në Afganistan. Ngjarja ka ndodhur në orët e para të ditës së mërkurë në provincën e Helmandit. Një zëdhënës I NATO-s tha se ushtarët e tjerë ju kundërpërgjigjen zjarrit duke I vrarë agresorët. Dy antarë të NATO-s u vranë të mërkurën në Afganistan pasi u sulmuan nga disa persona të veshur me uniformat e forcave afgane të sigurisë. Sipas të dhënave, sulmi ndodhi në provincën jugore të Helmand. Me anë të një deklarate për shtyp misionin mbështetës I NATO-s në Afganistan, bëri me dije se ushtarët e tyre kishin arritur të vrisnin agresorët përpara se të vdisnin edhe vetë. Në deklaratë thuhet se nuk është akoma e qartë nëse agresorët ishin antarë të forcave afgane apo nëse uniformat e mjetet e tyre ishin përdorur nga dikush tjetër. NATO nuk ka bërë publik emrin e dy ushtarëve të saj të vrarë gjatë përleshjes, duke ia lënë në dorë zbardhjen e çështjes së autoriteteve afgane. Sulmet kundër misioneve të NATO-s në Afganistan janë të shpeshta, më I fundit ishte akti kamikazi së shtunës në Kabul, ku midis së dhjetra të vdekurve ishin edhe tre ushtarë amerikanë. Edicioni informativ në Radio Televizionin Adrianet përfundon këtu të ndëruar teleshikues, ju kujtojmë se Televizionin Adrianet mund të ndiqni në paketën kablore të qytetit të Durrësit në kanalin 38, si edhe në atë të zonës së plashit në kanalin me numër 1. Ndërkohë, Televizioni Adrianet mund të ndiqet edhe në paketën app.com dhe në paketën Tring Digital Toksor. Në të njëjtën kohë, me anë të një antene të thjesht, ju mund të ndiqni kretësisht falas edhe në kanalet 24 dhe 44. Ju kujtojmë edhe faqen tonë zyrtare në internet adrianet.tv ku mund të informoheni mbi të gjitha zhvillimet e ditës. Aty do të gjeni edhe opsionin për të parë televizionin Adrianet live në internet kudo në botë. Ndërkohë për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin tonë të telefonit 052 901 224. Të nderuar teleshikues, deri në edicionin e ardhshëm, bashkëmirupafshim.